Shkolla dëshmorët 1921 në fshatin Prapashtic ka gjithsej 12 nxënës. Por ky fakt e zbeh për kushtimin e lartë të mësimdhënësve klasore lëndor, që mësimi të zhvillohet sipas plan programit mësimor. Sofa, që edhe me gjuhën shqipe përdoret si sofa, po përdoret më shumë si kaosh. Living room, dhomë ndajes, edhe patëm wall mori. Në këtë ditë, lëndën e gjuhës angleze, në një klasë të vetme, janë duke zhvilluar nxënësit e klasës të dytë dhe të pestë. Pasi disa nga shokët dhe shoqet e të dyja klasave mungojnë. Edhe pse të bashkuar në një klasë, nxënësit zhvillojnë mësime të ndara, ku secili nxënës me entuziazëm përgjigjet në një urit e marra në lëndën e gjuhës angleze. Edhe me përthem, të mësime, njësis, tregojnë të kujnë nga shëpinë. Hi Bill, hi Mark, come in this. Trupe. Arms. Durt. Legs. Kong. Wings. Kra. Kra. Tail. Mësimdhënësit vënë në dukje se procesi mësimor dhe plan programi zhvillohet sipas planifikimeve. Rastet që të mos mbahet mësimi, të cilat mësuesit i cilësojnë të ralla, janë ditët e acarta të dimrit, kur terreni, gjegjësisht rrugët që të dërgojnë për në fshatin Prapashtic, janë të blokuara nga bora. E kemi ndonjëherë probleme edhe gjatë rrugës, e kur merë dimëni, edhe këtë ditë që merë dimëni fort, ka herë smetat që i themi ne smetat e humbin rrugën, na ka ndodhë deri të dhejo i kush kemi mbëri, ma shumë s'kena mujtë me depërtu, kena depërtu edhe kom, vjetë kamionat që e pastrojnë rrugën kanë qenë ma efektiv, ma aktiv, se viteve të kalume, po ka ndodhë që s'kena mujtë me depërtu të shkolla ish, edhe pse shumë rallë, po kemi qohë rrugë edhe ne vetë. Pej kombit, ku ka mujtë me mëri kombi, që s'ka qenë fërtlarësie ma dhe kuptuar, kemi qohë rrugë edhe kemi orë në shkollë, duke jetës faktikisht. Problem më i madh në këtë pjesë të Prishtinës, në fshatin Prapashtic, janë reduktimet e energjisë elektrike. Edhe pse shkolla në këtë fshat ka një sistem të ngrohjes me pelet dhe kanë të siguruar sasi të mjaftueshme të kësaj lënde djegëse për ngrohje, atyre u mungon një gjenerator, i cili furnizon me rrym pompat që përcjellin ujin në paradiator nga kaldaja e ngrohjes. Për pasoj të mungesës e energjisë elektrike dhe një gjeneratori, ngrohja nuk funksionon. Me munges të ngrohjes në objektin shkollor, orët mësimore, ose shkurtohen, apo dhe ndërprejet i gjithë procesi mësimor. Fillimisht e kemi pasën nxemjen apo ngrohjen me dru, ma vonë e kanë sofistikue, e kanë bo me pelet, kushtimisht më i me thonë që so ka qenë me dru ka qenë ma mirë, në të kuptim se këtu kemi probleme me rrymë. Në kur mërë ftofti madhë, për shkak të herërave të mdo, ndodhë që i s'kemi rrimë nga një herë ka 2-3 ditë, po ka ndodhë që mëra në ditës u nëllë 4-5 herë. E vetë mja formë, pas taj e mësimit është që na ndojmë 2 klosa, edhe ato me shpejtësi, shkohë se ftofët shkolla shumë shpejt, për shkak narcisë mbitetore, edhe mojmë se më 2 klosa, se peleti funksionon, pompat e kaldoja funksionon me rrymë. Momentin që s'ko rrymë, faktikisht në nëllit dhe nëzimja. Për deri so me dru ka qenë nështë të ngarkes, ju ndoshta, po pa ndoshta ngarkes për shtëpjakt, po që kanë qenë shumë papritushëm, gjdo aspekt, edhe, do më dhe nuk kemi pos problem rrymën, pa më vërshisht të ka pos, në ka pengu, në lopto, pa e në pun tjera, po jo në barvojtën e mësimit. Ngrohjen me dru dhe stupa, shkolla në Prapashtic e ka si opcion në rast të ndërprerjes e energjisë elektrike në këtë pjesë, gjatë thinës e dimrit, diri në pajisje me gjenerator.
Premtim kjo i bërë nga drejtues të drejtorisë arsimit në Prishtinë. Komuna tash ka filluar edhe me furnizimin, do të fillojmë fakt prisim edhe ne që ta morëm edhe një generator që në rast se ndërprisë energjisë elektrike të aktivizohen generatorët që procesi mësimor mos mungoj për asë një moment, e kur kjetë parasysh e muaj janar do tjetë për dallim për viteve të kaluara, do tjetë më shumë ditë pune, ditë mësimit. Fatë mirësisht, këto ko, njerë nuk kemi ndërprerje të energjisë elektrike, e shpesun që të kemi sa ma pak, për disa ko energji elektrike edhe nëzimet këtë rast groja funksionën pa problem. Në rast se nuk kemi, ne bëjmë alternativën B, edhe kemi bërë alternativën B, kemi marrë 2-3 koftore rezervi, kemi lonë që në rast se nuk ka mundësi, gjithmonë do të mendojmë edhe për planin B. Me lëndë djekse për këtë sezon të dimrit tashme janë furnizuar edhe në shkollën Rilindja në Keqekoll. Sistemi ngrohjes në këtë shkollë është qëndror me radiator, por funksionon me lëndën e drurit. Mirëmbajtësi i sistemit të ngrohjes, Megjida Demi, në këtë shkollë tregon se punën e tij mundohet ta kryej me shumë përgjegjësi. O çdo ditë do të marr herët mëngjes. Para orës 6 do të tash marr me dhëz, jemi me koleg bashkë me ndrime, kena herë, ai në herë unë. Nuk është edhe shumë e vështirë tash me krahazu me më përpara që kanë qenë me stupa tash, është krye qendrore me një vend, është më e lehtë. Përkundër faktit që numri i nxënësve në këtë shkollë në Keqekoll është gjithsej 19, mësimi zhvillohet i ndarë për secilin nivel klase, dhe të gjitha hapësirat e klasave janë të shfrytzuara për mësimin lëndor teorik e praktik. Më e rëndësishmja për nxënësit në shkollën Rilindja është se procesi mësimor edhe gjatë stinës së dimrit nuk ndërpritet asnjëherë, pasi sistemi ngrohjes me dru funksionon në çdo situatë. Madje, ata kanë të siguruar edhe generatorin për sistemin e ngrohjes në rast të ndërprerjes së energjisë elektrike në këtë shkollë. Më përpara kemi pasë ngrohjen me stufa, me dru, dhe më thonë, dhe ka pasë vështërsi, dhe më thonë, me stufa tëre. Mirë për ma vonë, është ndërtu dhe shkolla e re, vitin 2009 është të diçka, edhe janë instaluat dhe nëzemja, nëzemjën e kemi me drungë, po nëzemja është qëndrore. Dhe krahësimi është bajage i madhë, shkaku se tash groja dhe izet një kaldoja atje, edhe shpërndohet në për gjithë shkollën, gjitha klasët, groja është nivel, nuk ka kurfar problemi tjetër, lokali është i ri, i ndërtuar, kështu që kushtet janë fort mira. Bile, po thonë, krahasohet, ndoshta edhe me shkollat e qytetit. Ma herët kemi pas problem. Është ndërprej energjia, është ndërprej nxemja, ka që ndoshtë ose të shkojmë me reduktim të orarit, orët e kemi shkurtue, ose të ndërprejmë krejtë mësimin, atë dite. Tash e kemi generatorin, po na furnizojnë me karburante komuna, mirë është, nuk është të keqë, se në qovë se nalit e energjia, dhe më thonë atër e kemë generatorin edhe e vendosëm generatorin, e futëm veprim generatorin edhe nuk kemë problemë.
Furnizimi me lëndë ndjekse, Dru, është bërë në këtë shkollë. Pasi sasia të cilës, drejtoresha Çamile Gashi tregon se është e mjaftueshme. Zakonisht, çdo vit, domethënë, shkolla furnizohet me drutë të mjaftueshme për tërsinën e dimrit, po ashtu edhe këtë vit shkolla është furnizuar mjaftueshëm, domethënë, për tërsinën e dimrit me drutë. Po, generator kemi? Po, e kemi edhe generatorin. Në vitet e kaluara, domethënë, po, edhe tash, këtu ka mungesë të energjisë elektrike të vazhdueshme, thoj se çdo ditë ka ndërprerje, andaj edhe generatori ka qenë më së i nevojshëm edhe për shkollën tonë, pikrisht për shkak të ngrohjes, domethënë, gjatë procesit mësimor, për mos më ndërprerje, sepse në vitet e kaluara shpesh kemi pasur ndërprerje për shkak të ndërprerjes së energjisë, andaj kemi kërkuar në Komunën e Prishtinës për më furnizuar me gjenerator dhe duke falendëruar domethënë edhe DOKA-s edhe komunës, ne vemi furnizuar me gjenerator dhe tashmë nuk e kemi asnjë problem. Në drejtorinë komunale të arsimit në Prishtinë, vënë në dukje se 25 gjenerator janë shpërndarë në shkollat e Prishtinës, aty ku ka pas nevojë. Derisa në shkollat e pajisura me gjenerator, si pas nevojës, ata edhe janë riparuar. Si pas nivelit komunal, këto janë mundësit aktuale. Derisa për pajisje në shkollave me gjenerator, shtes, drejtoresha e arsimit, Besian Mus Murati, theksoj se do të kërkoj ndihmë edhe në Ministrinë e Arsimit. Mbase nga kjo gatishmëri e nivelit qendror, varet edhe pajisja shkollave ku mungojnë gjeneratorët, përfshirë shkollën në Prapashticë. Si drejtoria e arsimit tani më kemi bërë furnizimin me lëndjekse në të gjitha shkollat, tash varësisht se çfarë lëndjekse përdoren, pra kemi bërë të gjitha përgatitjet e mundshme që dimri të na gjejë të përgatitur mirë. Deri më tani kemi pas fat sepse temperatura nuk ka qenë edhe as të ulta, por gjithsesi ne kemi bërë të gjitha përgatitjet e duhura që të mos kemi probleme në sa i përket ngrohjes në shkolla. Diçka që një përgatitja shtesë këtë vit për shkak të paralajmërimeve të shumta që janë bërë për reduktime të mundshme të rrymës. Ne si Komunë e Prishtinës kemi furnizuar me 25 gjenerator shkollat e Prishtinës në mënyrë që në qoftë se parashihet të kemi probleme me rrymë, atëherë të mos kemi ndërprerje të mësimit apo diçka të tillë, kështu që po i bëjmë të gjitha përgatitjet e duhura në këtë drejtim. A është ndonjë shkollë që nuk është furnizuar me gjenerator? Jo, të gjitha, tani më me këto përgatitje, besoj që të gjitha shkolla do të jenë të mbulluara, ka pas shkolla që kanë pasur gjenerator, dhe por që punojnë në qoftë se kanë prishje që ti riparojmë. Shpresojmë që do të ketë reduktime, me të vërtetë, për shkak që edhe gjeneratorët mund ta luajnë një funksion, por jo gjatë gjithë kohës, kështu që shpresojmë që reduktimet jenë në qoftë se kohat jenë sa më të shkurta, në mënyrë që të mos rrezikohet mbarvajtja e mësimit. Çka kemi bërë, unë e kryesoj edhe kolegjumin e drejtorive të arsimit në nivel të Kosovës, edhe si komuna në përgjithësi kemi bërë edhe një kërkesë shtesë tek Ministria e Arsimit që të na ndihmojë me furnizim me gjenerator, për shkak se të gjitha komunat pritet të kenë të lëshë sepse nuk i kanë planifikuar me buxhet problemet me furnizim me rrymë, prandaj do të kërkojmë mbështetje nga Ministria e Arsimit. Në Ministrinë e Arsimit deklarojnë se nuk kanë marrë asnjë kërkesë nga drejtoritë komunale të arsimit që shkollat të pajisen me gjenerator. Madje, këshilltari i Ministrës së Arsimit Arbërien Agavci, Valdrin Dervishaj, vënë në dukje se një gjë e tillë është vështirë realizueshme për shkak të planifikimeve buxhetore të cilat janë përfunduar. Nuk kemi asnjë kërkesë e cila afirmon nevojën për mbështetje të kësaj natyre në kuadër të investimeve specifike në përkrahjen e kësaj forme të ngrohjes, por ju e dini që tashmë viti buxhetor vetë është në fazën përfundimtare dhe nuk ka asnjë mundësi që të bëhen zëtimet mjetëra apo edhe format të shpenzimeve të cilat mund të ndodhin, vetëm në rastet të jashtëzakonshme me në procedurat të veçanta
për nai për raste ku nuk ka asnjë mundësi tjetër, por deri tash nuk kemi asnjë kërkesë nga drejtoria komunale, edhe pse normalisht këto lloj investimeve investimet duhet të planifikohen në afatgjat dhe base kjo mund të reflektohet në planifikimet e vitit tashëm. Normalisht prapse prap kjo mbetet kompetenca për veçantë e komunës në funksion të organizimit të mësimit në nivel të komunës dhe ne shpresojmë që komuna tashme i kanë bërë këto përgatitje dhe i kanë paraqitur këto problemet të cilat mund të shfaqen dhe shpresojmë që do të gjendet zgjidhja në këtë drejtim. Ne si ministri për të ardhmen normalisht që do të shohim mundësitë e mbështetjes të secilës komunë e cilë në bazë të kapacitetit financiar që i ka ministria, por kjo nuk nënkupton se ky është një premtim i drejtë për drejtë në kuptim të realizimit të kësaj nevoje që juve se e thatë, sepse në rastin kur bëjmë transformimet të ngrohjes, duhet parashjet edhe një studim i qëndrëshmërisë i fizibilitetit në realizimin e projekteve caktuar. Unë besoj në padrë të këtyre studimeve gjatë kalimit për një formë në formën tjetër të ngrohjes objekteve shkollore, është paraqitur edhe një situatë të tillë dhe besoj që edhe gjendja e me furnizimin të energjisë elektrike është stabile tash për tash dhe besoj do të vazhdoj. Kështu dhe kjo do tjetë në një element pozitiv në anën e drejtorive komunale, për dhe krejtë sistemi të arsimon në realizim të një procesi të regull, në kohë të planifikimit të kalendarit të viti shkollor që ka bërë ministria. Derisa në shkollat e fshatrave të Prishtinës, presin që të furnizohen me generator për sistemin e ngrohjes. Shkolla e muzikës në komunën e Gjilanit, procesin mësimor, është duke zhvilluar në formën online. E tër kjo, për arsye se nuk janë furnizuar me lëndë djegëse. Sistemi i ngrohjes në shkollën e muzikës në Gjilan është me pelet, por kjo lëndë djegëse nuk ka arritur të sigurohet nga komuna, dhe mësimdhënësit e nxënësit janë detyruar që mësimi të vazhdohet në distancë, në përmjet platformave të ndryshme online. Përveç mungesës e lëndës djegëse, objekti i shkollës e muzikës në Gjilan, edhe pse është i ri, ai nuk ka tani një vit një trafo që e furnizon atë me energji elektrike. Shkolla ka bërë një zgjidhje të përkohshme me energjinë elektrike, por kapacitetet e tanishme të rrymës nuk e përballojnë sistemin e ngrohjes me energji elektrike aty. Si problem na është paraqit për shkak të mungesës së lëndës djegëse, më saktë peletit, dhe kjo natyrisht që ka shkaktuar probleme edhe mosmundësinë e aktivizimit të nxemjes dhe kushteve për të realizuar procesin mësimor në këto ditë të ftohta. Mësimdhënësit në shkollën e muzikës në Gjilan shpresojnë se kjo çështje të zgjidhet sa më parë, pasi pasoja do të jenë të mëdha në aspektin e mësimdhënjes në formën online. Pasi mësimi për luajtje në instrumente është specifik dhe kërkon prezencë fizike. Në mësimin e instrumenteve, domethënë në orët me instrumente është pak problem. Puna e mësimit online, domethënë nuk është efektive në atë mënyrë që mundet më konë për shembull për shkollat e tjera. E në drejtorinë komunale të Gjilanit, u zotuan se shumë shpejt do të furnizohen me lëndën djegëse edhe shkollat të cilat sistemin e ngrohjes e kanë me pelet. Por, pas zgjidhje të planifikuar kohore, mbetet çështja e energjisë elektrike për shkollën e muzikës në këtë qytet. Ne si drejturi e arsimit i kemi kryer të gjitha procedurat sa i përket furnizimit me lëndë djegëse, me kohë, me drudhe naft janë të gjitha shkollat tashmë të furnizuara, ndërsa me pelet pritet të furnizohen këto ditë.
Ndërprerje të procesit mësimor, para disa jave kishte edhe në shkollën e muzikës Tefta Tashko në Mitrovicë. Pasi, edhe kjo shkollë nuk u furnizua me kohë me lëndën djekse për ngrohje. Por, këtë javë një gjë e tillë është zgjidhur dhe procesi mësimor tani më është duke u zhvilluar në formë të rregullt.